Mirëmbrëma dhe mirë se vini në debatet zgjedhore, ku do të diskutojmë me partitë politike për atë se çfarë do të ofrojnë dhe se çfarë parashojnë të ofrojnë për qytetarët nëse dalin fitues nga zgjedhjet e 11 dhjetorit. Kush çfarë plane ka për ekonomi, arsim, shëndetësi, drejtësi dhe të gjitha fushat që na prekin secilin prej nesh. Sa do të ndikojnë premtimet e partive në jetën e qytetarëve dhe si do ta përmirësojnë atje? Kjo do të diskutohet në këtë format të ri të debateve zgjedhore të cilat i kemi hapur këtu në televizion 21, ndërsa do të flasim edhe me katër partitë të cilat do të garojnë në këto zgjedhje. Fatmirësisht, duhet thënë se të gjitha subjektet garuese shqiptare në zgjedhjet e 11 vjetorit kanë pranuar ftesën tonë dhe do të jenë në debatet tona zgjedhore të cilat do të zhvillojmë të marteve dhe të mërkurave, ku do të flasim me kandidatët të veçantë të njësive të caktuara zgjedhore. Secili kandidat zgjedhor do t'ju respekt, do t'i paraqesin tani dhe rregullat me të cilat do të udhëhiqen dhe do të drejtohen këto debate zgjedhore. Dhe ato thonë kështu: kandidatët do të mund dhe secili kandidat zgjedhor do të ketë paraqitje 2 minuta për konceptin që ai ose ajo ka për zonën zgjedhore në të cilën garan. Kandidatët do të mund të replikojnë mes tyre, ndërsa koha e replikës është caktuar në 60 sekonda. Kemi para parë po ashtu edhe kontra replik, sepse mund të ndalen edhe ato, dhe për këtë gjë kemi caktuar 30 sekonda për secilin kandidat. Duhet kuptuar, me që do të masim kohën, se do të kemi edhe kronometer për këtë gjë, se sa po të bie gongu për 10 sekundat të fundit, dhe aty do të ndalit fjala kandidatit të caktuar. Prandaj, për rregullat, shpresoj se zotrinjt do t'i pranojnë ato si të tilla. Në debatin e parë zgjedhor, sonte zhvillojmë me kandidatet e zonës së 5 zgjedhore dhe me nevim në studio, janë kandidatët e 3 nga 4 partitë të ftuara deri më tani, po dhaj do të vije. Me neve sonte është zotria Dem Karaga nga Bashkimi Demokratik për Integrim. Zoti Karaga, faleminderit shumë që keni ardhur, keni gjithë kohë, keni në këtë format me neve. Po ashtu me neve sonte është zotria Adrian Hyseni nga Partia Demokratike Shqiptare. Zoti Hyseni, faleminderit shumë. Faleminderit. Dhe po ashtu kemi edhe zotin Syria Rashidi nga Lëvizja për Reforma nga Partia Demokratike Shqiptare. Faleminderit shumë zoti Rashidi. Ftesë ka po ashtu edhe zoti Arben Labinishti nga Rilindja me Besën, por nga ajo për shkak të korrektësisë duhet thënë se është në konventin e cila ishte mbajtur. Tani dhe thotë se është rrugës. Do e shohim do na bashkangjitet në debat apo jo. Mirë. I ju treguam rregullat me shpejtësi do respektoni dhe do respektoni njëri tjetrin dhe kohën të cila jepet. Ju dëshirojmë mirëseardhje dhe publikisht ju falenderojmë për ftesën që keni pranuar dhe flisni në këtë format në debatet tona zëvoj. Por pyetja e parë për të gjithë juve është kjo. Na thoni si do ta përmirësoni jetën e qytetarëve të zonës zgjedhore ku kërkoni votën nëse vini në pushtet. Zoti Karaga, do të nisim me juve, keni 2 minuta në dispozicion. Përmend. Unë jam në radhë parë, më lejoni që të përshëndaj se këtë nisëm të dhe gjithë teleshikuesve të televizionit 21, që uroj këtë datë të shenjtë për gjithë ne shqiptarët, dhe t'i uroj në emrin tim personal dhe në emër të gjithë subjektit dhe asaj shtëpi të madhe që ne e quajmë Bashkimi Demokratik për Integrim, që uroj ditën e alfabetit shqiptar çdo shqiptari në çdo cep shqiptar ku ai jeton. E dyta, do doja të përshëndes të gjithë kolegët ata që janë prezente dhe ata që po i presin që të vinë. Bashkimi Demokratik për Integrim nuk është për herë të parë në qeverisje dhe nuk është për herë të parë në dalje të kërkimit të votave. E kaluara e saj gjithmonë ka vërtetuar, sepse angazhimi i saj është shumë i sinqertë ndaj votuesve të saj dhe ajo jo rastësisht është aty ku është. Ne shpresojmë që gjithë puna shumë vjeçare e Bashkimit Demokratik për Integrim po jep një shpresë akoma më të madhe që elektorati shqiptar t'i japi besimin apo më saktësisht të vulos gjithë besim që Bashkimi Demokratik ka në këtë qeverisje. U me kaq do e përfundoja. Nuk e di edhe sa kohë mund të ngelin 36 sekonda qoftë për kandidatët e tjerë ose por si do që djetë, unë jam shumë i privilegjuar një radhë parë që përfaqësoj këtu listën e kolegëve të mi të zonës 5. Bartësi zonës sigurisht që është një djalë që vjen nga Labunishti, po për hir të aktiviteteve të shumta të ditës së sotme që ne e patëm në qytetin e alfabetit. Koha ju shkoi? Kështu që jam unë këtu për të përfaqësuar subjektin tim. Faleminderit shumë. Zoti Hyseni, një pyetje për juve. Si do e përmirësoni
jetën e qytetarit të zonës suaj në Savinë dhe pushtet. Mirë falendit. Në rast të parë, përshëndet gjithë qytetarët dhe juroj ditën e alfabetit. Dhe në rast të dytë i kalim temës. Neve si subjekt politik jemi të vetëmi subjekt politik të cilët kemi platformë të saktë dhe të qartë politike. Platforma jone ka dy shtylla kryesore, nëpërmjet të cilëve do të realizohet interesi kombëtar, interesi jon kolektiv kombëtar. Dhe lutem një pak me zë, se nuk e di nëse ndëgjojnë kolegët tuaj politikan apo jo. Nuk dëgjojmë fare. Dëgjojmë, më shpresoj se do të dëgjojmë më të madhe, urdhënoj të dyshim. Kryesorja dhe cila zë vend të posaçëm është e drejta vendimarrjes së njëjtë dhe me konsensus të plot në përballë subjektit Maqedonas, si atë institucional, parlament dhe qeveri. Në platformën tonë politike theksë të veçantë zë ekonomia, bazuar në të hyrat publike, shqiptarët në Republikën e Maqedonisë e mbushin buxhetin e shtetit me 30% të hyrave publike dhe si kundërvlerë të kësaj marrin vetëm 4% në investimet kapitale. Çka në kupton një diskriminim të madh dhe Partia Demokratike Shqiptare nëpërmjet ndarjes së buxhetit ose më sakt ndarjes proporcionale të buxhetit në vende ku banojnë popullsia shqiptare do mundoj që të arrisë këtë investim kapital, të bëj infrastruktur, të bëj rekonstruktimin e shkollave, objekteve shëndetësore dhe gjithashtu të rrisi mirëqenjen dhe stabilitetin ekonomik. Pjesë e platformës tonë politike si shtylla e dytë kryesore është edhe amnestionet të cilat kryetari joni ka përmendur edhe unë i deklaroj sonde si që janë amnestia fiskale dhe amnestia penale. Mirë, faleminderit shumë. Ishte zoti Seni nga Partia Demokratike Shqiptare, zoti Rashidi, keni fjalën juve. Faleminderit, më lejoni që edhe një herë të përshëndes gjithë shikuesit të tu dhe gjithashtu të bashkangjitem urimeve për festat e nëndorit, bëhet fjalë për muajin e shenjtë të historisë shqiptare kur ka ndodhur datat dhe ngjarjet më të rëndësishme shqiptare. Një korrigjim të vogël prezantimit tuaj. Jam kandidat i Aleancës Shqiptare. Po, Aleancës ta kërkoj ndjesë. Që vi nga Lëvizja për Reforma për të shakt. Ides të ujës të qka do të bëjmë ne për zonën ku përfaqësojmë, do t'i përgjigjem me faktin se ne jemi përfaqësues të shqiptarëve për gjithë Maqedoninë dhe aq më tepër që problemet që i tangojnë shqiptarët sot në Republikën e Maqedonisë nuk janë probleme lokale që i tangojnë vetëm zonës ku unë gravitoj, por janë probleme për gjithë shqiptarët. Më duhet të them se janë përfaqësues i një subjekti të ri të dalë në skenën politike si rezultat i situatës së përgjithshme që zotron sot në Maqedoni, si rezultat i gjendjes së rëndë dhe të vështirë me cilën ballafaqohen sot shqiptarët dhe si rezultat i faktit se klasa politike shqiptare nuk arriti të japi përgjigje adekuate për pozitën e shqiptarëve. Vlerësuam se kjo gjendje është e padurueshme, vlerësuam se emëruesi përbashkët i gjithë asaj që ka ndodhur sot me shqiptarët është fakti se shqiptarët janë qytetarët të rendit dytë. Ne vlerësojmë se shqiptarët e meritojnë një status ndryshe, shqiptarët gjithsesi në Republikën e Maqedonisë do të jenë qytetarë plotësisht të barabartë me maqedonasit. Mirë. Keni ndonjëri në për replikuar? Po, unë do... Ju lutëm, zoti Karaga, keni një minutë kohë, urdhënoni. Me gjithë respektin të të dy kandidatëve, kolegëve të mi, do doja të plotësoj vetëm një gjë. Realisht, sa u përket gjërave kombëtare aty që u prekën, duhet të theksoj dhe të kemi parasysh një gjë, që subjekti i Bashkimit Demokratik për Integrim është një subjekti cili në vete bart vlerat e mëdha kombëtare të sakrificës, të gjakut të derdhur, edhe sigurisht pas gjithë kësaj nuk do rri dur kryq për të ndenjur në heshtje dhe realizimin e aspiratave të gjitha kërkesave shqiptare deri në fund. I falënderit. Urdhënoni zoti Serial, keni një minutë kohë për replikë siç e keni kërkuar. Urdhënoni. E para, më duhet të theksoj faktin se këtu jemi sot përfaqësues të subjekteve politike
Ne nuk e di arsyen, më duke pa qëndrushme që nuk kemi barcë të listave. Çdo respekt për Zotin Karaga, me gjitha të, unë jam përfaqësues barcës i listës të një subjekti, të një aliance, për cilën marë përgjësit saktura të prezentoj sonte këtu. Gjithës si edhe unë kam në listën teme të aliancës individ të cilët do dini në mënyrë të shkëllqyshme të mbrojnë interesat politike të subjektit të, mirë po marë përgjësin si bartës liste të prezentoj arsyet pëse janë sonte këtu. E dyta, sa i përket vlerësimit që u dha për blerat e subjektit shqiptarë që është në qeveri, ndaj mendimin se bëhet fjalë për partin dhe subjektin i cili është përgjegjësi kryesor që ka sjell këtë situatë, që ka sjell në këtë situatë shqiptarë sot. Falënderoj shumë. Shkon edhe një minutë juaj. Do ju lutesha. Keni 30 sekonda. 30 sekonda. Do doja të potencoja vetëm një gjë. 30 sekonda, urdhë. Subjekti i Bashkimit Demokratik për Integrim, me gjithë ato vlera që bart pas vetes, unë jam i rradhitur numër 2 dhe mund të ishte këtu qoftë numri 20 dhe do ballafaqoheshim besoj në formë shumë të barabartë. Të gjithë janë kandidat dhe kolegë të asaj që ne do duhet përfaqësojmë nesër. Situatat e mveshura të gjithë asaj sakrifice është jo e kishme për të përmendur, sepse ka vërtet akoma plak të pashëruara të kësaj shoqërie. Qartë, mirë. Do shkojmë, mbarua të tradicionet. Zotë Hyseni, keni nevoj për replik, apo do vazhdojmë me pytjen tjetër? Vazhdojmë me pytjen tjetër. Do vazhdojmë me pytjen tjetër. Mirë. Do flasim për ekonomin dhe financat. Më interesën të di për juve, zotërin, se qëfar parashe programi juaj për rritjen ekonomike të shtetit. Do të qatë dë minutat e pare jenë të juaj. Urdhërojnë. Po, gjithësësi. Se zdatë e saj që tash, pozita, e pavolishme e shqiptarëve sot, ajo pozit dhe ajo pozicion dytësor i shqiptarëve në Republikën e Maqedonisë reflektohet në gjitha sferat e jetës shoqërore. Sa i përket financave, ne mendojmë se shqiptarët sot janë faktor stabiliteti financiar për Republikën e Maqedonisë. Pasi që shqiptarët përmes formave ndryshme janë ata që mbushin buxhetin e Republikës Maqedonisë dhe parametrat tonë janë se shqiptarët kontribuojnë me rreth 30% në mbushjen e buxhetit. Sa i përket çështjeve ekonomike dhe ndarjes këtij buxheti, kemi një situatë të pafavorshme si rezultat i centralizimit dhe udhëheqjes të njashme të klasës politike e maqedonase. Kret kjo shpërndarje e buxhetit e mjeteve financiare shkon në zonat etnikisht të pastra maqedone dhe si rezultat i kësaj, ne sot kemi një disproporcion të zhvillimit ekonomik të zonave shqiptare krahasuar me zonat maqedonase. Po ashtu kemi një monopolizim të investimeve të huaja që vinë në Republikën e Maqedonisë. Jemi shumë të vetëdijshëm për faktin se shqiptarët kanë udhëhequr vite të tëra mandatet të tëra me Ministrinë e Ekonomisë, kurse kret investimet e huaja që vinë në Maqedoni, orientohen në për zonat të pastra etnike e Maqedone, dhe si rezultat e kësaj, sot mund të flasim për një shifër prej 50-60.000 punësime që janë kryer vetëm për Maqedonasit. Kurse zonat ekonomike, shqiptare, që napër, rrëtetovës, ose në viset tjera, asë për afërsisht nuk kanë fillur të funksionojnë. Faleminderit që respektoni kohën. Të Hyseni, njëjta pyetje edhe për juve. Edhe një pyetje lutem. Kështu, flasim për ekonominë, çfarë parashet programi juaj për rritjen ekonomike të shtetit? Siç e përmend edhe më parë, Partia Demokratike Shqiptare në platformën e saj përpos ndarjes së buxhetit në mënyrë proporcionale ka si qëllim edhe rritjen edhe zhvillimin e politikës të jashtme, ku mendojmë se partia e cilë është pushtet, ka bërë një politikë shumë të gabushme dhe është një dështim total i politikës të jashtme, politikë cila nesër do të silte investimet e huaja, politikë cila do të kontribote në zhvillimin e infrastrukturës dhe sjellën e investimeve kapitale në zonat shqiptare. Kjo nuk kupton më shumë me faktin se neve si shqiptarë
jemi shumë pak të përfaqësuar në për ambasadet e jashtme, ku si pasoj e një politike të keqe dhe një leadershipi të kalbur, neve kemi vetëm një ambasador shqiptar në vendet e jashtme, edhe si që djetë ambasadorët janë promotorët e ekonomisë dhe të investitorëve në Republikën tonë. Përveç politikës e jashtme, Partia Demokratike Shqiptare, në përmjet sjellës e investimeve të kapital në zonët ku jetojnë shqiptarët dhe në përmjet përmisimit të infrastrukturës, dëshiron të kryoj një politik të re të biznesit dhe një sigurie politike e cila nesër pas nesër do të sjelli edhe investitorët e huaj, të cilët do t'jenë edhe baza kryesore ekonomisë së vendit. Gjithashtu, duhet të përmend faktin se partia që është në pushtet, shpeshherë ka premtuar se do të bëjë euro integrimet dhe futjen e vendit në Unionin Evropian, premtime boshet të cilat kanë sjell edhe këtë politikë të keqe të jashtme për mos investimet të huaja në Republikën e Maqedonisë. Faleminderit shumë, Hysenim. Stikarakam, koha për juaj 2 minutat. Unë do të doja njërë për para gjithë opinionit që në she Bashkimin Demokratik për Integrim ka një platformë të qartë dhe me plot vizion për ardhmen e ekonomisë dhe financave në këtë shtetë. Akoma më shumë, për derisa është pjesë e disa të bëmave që ne sot po i gëzojmë apo fillojnë që të marrin e curinë e tyre. Rritja e ekonomisë, ulja e papunësisë dhe varfërisë është pjesë e programit, i cili program, miqtë nderuar, janë kanë qënë të angazhuar mbi 400 eksperta. Kështu që unë nuk do isha në gjendje për të fyer në këtë rast kapacitetin e tyre profesional, cilët ishin të angazhuar, që ishin pjesë e thurjes së këti programi parazgjedhor dhe ajo që neve na pret për para qytetarve për të kërkuar votën dhe me të qarë u ofrojmë edhe përse duhet në votojnë. Do doja të përmëndja, shqiptarët nga një gjendje të mjerueshme dikur qofte dhe politike, e cila është vazhshmëria edhe ekonomisë, edhe e biznesit të vogël, ati të mesëm, që ne fillojmë bëjmë pjesë të avancimit apo ndikmesave të shumë të biznesit të madhë për të kalu në kompani gjigante apo bizneseve të vogla për të kaluar në bizneset të mesme. Janë gjitha to zona ekonomike të hapura, duke marrë nga Kumanova deri në Struk, të cilat të shi dhe fillojnë të ndërtohen, të ngrihen dhe ku priten punësime të reja, priten avancime dhe ngritje të bizneseve të mesme në gjigant, presim investime të huaja që kemi promotorë, disa promotorë në për Evropë, që kam bërë një punë të shkëllqyër të cilat rezultate unë shpresoj votuesit dhe shqiptarët përgjithësi do i shijajnë. Tani pyetja me radhë është se sa parasheni, kërka një replikë. Një lutë në shumë, keni një minutë ko. Urnon një zëtë syra. Zëtë Karaka tha se janë përfshirë 400 ekspert në përpëlimin e programit për ekonomi dhe finansa. Jo, të gjithë programit. Të gjithë programit. Të Bashkimin Demokratik për Integrim. Mendoj se Bashkimin Demokratik për Integrim nuk është sot në situatë dhe në pozitë që të ofroj program. Bashkimin Demokratik për Integrim do të ishte korekte dhe në regull që sot para shqiptarve të japin logari për të bërët dhe të pabërët. Bashkimin Demokratik për Integrim është në situatë që të rivlerësoj politikën e vetë për këto vite dështimi në politikës shqiptare. Një kundër replikë. Ju lutem shumë, do me një kërkohet fjalën e parë, zoti Karaka, keni një minutë ko. Do doja sa për vetëm një sqarim. Do ju lutë, sa të marrë kronometri, do e ristartojmë kronometri, shkëm prapë një minutë. Më vjen keq që unë me vetëm nuk kam edhe librin tjetër i cili je për raport të detajuar, i cili është dyfish më i madhë se ky, dhe nuk e disa do kishin pas mundësi për të elaboruar të gjitha të bërat e Bashkimit Demokratik për Integrim në të gjitha sferat dhe fushat e kësaj shoqërie. Ju falënderit. Replikë.
Zoti Hyseni, faleminderit shumë këtij karroga. Do e ristartojmë prapë kronometrin. Zoti Hyseni, keni 1 minutë. Urdhroni. Faleminderit. Një pyetje për zotin Karaka, se përmendi zonat e hapura ekonomike dhe avancimet. Sa persona numëron Bashkimi Demokratik për Integrim të punësuar në administratën e shtetit, dhe sa persona të cilët janë stigmatizuar dhe sa janë pa punë, të cilët rrinë në shtëpi dhe luajnë rolin e përtacit? Tani brenda në kuadër të këtij 1 minuti se të kuptomi. Keni replika dhe kontrareplika njëri kundër tjetrit. Nëse bëni kjo është e para e dyta. Të kuptomi. Patjetër. Tani në kuadër të këtij 1 minuti, nëse doni më jadhën kohën tuaj zoti Karaka, lut na shoh. Do vazhdoj pyetjen. Do vazhdoni pyetjen apo do vazhdoni? E para e dyta, nëse bëhet sistematizimi i këtyre personave, mendoni se do bëhet përfaqësimi i drejtë adekuat i shqiptarëve në administratën shtetërore? Në administratën e këtij legjislacioni shtetëror, miq i dashur, janë me qindra administratorë dhe njerëz të punësuar në administratën shtetënore. Është shumë e vërtet që ka disa prej tyre që janë akoma të pasistematizuar dhe unë besoj nëse komuna e Strugës është pjesë e aversionit të pranimit të këtyre njerëzve në kuadër të administratës së saj, kjo është përgjithësi e atyre që u theqin pikërisht të administratë. Ne besoj që kemi një politikë shumë të hapur rreth pozitës së administratorëve. Është shumë e vërtetë që ka njerëz që rrinë për një kohë shumë të gjatë në shtëpi dhe marrin 80% e rrogës, por ato një ditë do duhet të sistemohen diku. Dhe unë besoj që ju do duhet të jeni pjesë e këtij sistematizimi të këtyre njerëzve. Mirë, faleminderit. Në kuadër të 1 minutë që zoti Syria keni 1 minutë kohë për replikë, lut na shumë. Ndërkohë do mirëpres zoti Llavinisht, urdhoni, zëni vendin, ju lutem. Neve kemi nisë me kohë. I sigurisht i keni arsyet e uja, do na thoni, besoj. Mirë. Neve do vazhdojmë tutje, më pastaj edhe do ju shpjegoj se si jemi duke shuar. Urdhoni zoti Syria. Gjithsesi mbas 1 minutë kohë juaj. Komuna e Strugës do bëhet fjalë për administratorët, të cilët marrin rroga dhe rrinë në shtëpi. Kjo është pa një dështim i radhë, sepse bëhet fjalë për ushtar partijak, të cilët janë punësuar dhe nuk arrin të ti sistematizojnë në vende punës për të ushtruar profesionin e tyre. Sa i përket çështjes tjetër që doja të diskutoj këtu, është rreth sukseseve të BDI-s dhe të subjektit politik zotit Karaka. Kam vetëm një pyetje drejtuar zot Karaka se deri ku është çështja rreth ndërtimit të teatrit shqiptar, pasi që ne dimë se po zhagitet me vite të tëra dhe kemi po ashtu deklaratën e Ministrës të Kulturës se mjetet financiare për ndërtimin e teatrit janë dhënë, kurse rezultatet nuk duken kërkundin. Nga ana tjetër kemi teatrin madhështor të BMR-së të përmes të Shkupit 2014, i cili u përfundua në kohë. Mirë. Zoti, do ju japi 30 sekonda. Ti uroj mirësardhje edhe juve do i keni kontrareplikën. Zoti Albinishti, mirësardhët, rregullat janë shumë veç tua tregoj edhe rregullat e lojës, e debatit, më fal. Rregullat e debatit secili ka të drejtë 2 minuta për të paraqit në pyetje dhe përgjigjen e tij. Replika është 1 minutë, 30 sekonda është kontrareplika. Jemi në mes të debatit, do i sheni po flasim për buxhetin. Zoti Hyseni ka 30 sekonda kontrareplikë, urdhani pastaj do japi fjalën zoti Karaka dhe do shkojmë në pjesën tjetër të planeve tuaja ekonomike. Urdhoni. Zoti Karaka pranoi se mos sistemimi atyre personave është e vërtet edhe se do bëhen të ardhmen. Mirë po neve jemi në një fakt që marrëveshja Ohrit llogaritet si e dështuar. Mos është ky dështimi i Bashkimit Demokratik për Integrim për përfaqësimin e drejtë dhe adekuat në administratën e shtetit dhe mos efikasitetin e administratës? Zotri Karaka, 30 sekundat. Unë ju falenderoj shumë që më dhatë mundësin të përgjigjem në hapsirën e shumë gazetarve. Po me shumë knaci, si do që tjetë, edhe pse kemi shumë pak ko. Fakt. Puna e teatrit shqiptarë, miki dashur, është një proces i cili zjatë për disa ko dhe ajo është në rrjellat e saj dhe ajo një ditë do përfundoj. Sa për informatën tuaj, me që përmendet që teatri shqiptarë ose teatri Macedonës u mbaru në kohën e 2014-s, ai teatr filloi më 2003-shin të ndërtohet. Sa për informatën tuaj. Unë do të cek edhe një herë këtu, hajdeni në teatr dhe është mirë mos bëjmë teatr. Zotri Llavinishti, pyetja për juve. Çfarë parashë programi juaj politik për të
rritjen ekonomike të shtetit, sa parashini të keni buxhetin, da do të ketë rroga dhe pensione më të mëdha. Rruga për çështja e buxhetit dhe për rroga dhe pensione më të mëdha vlen për të katërtit juaj. Do të lavdinisht keni 2 minuta kohë, urdhëni. 2 minuta kohë. 2 minuta kohë. Faleminderit. Atëherë unë ju kërkoj ndjesë që nuk isha nga fillimi i misionit, sepse ne kishim konventën e cila dëshmoi që koalicioni Rilindja me BES do të jetë koalicion fitus me pjesëmarrjen sande të gjithë atyre shqiptarëve, të cilët me të vërtet duan të ndryshkojnë politikën e keqe të gjithë kësaj periudhës qeverisjes dhe duhet të sjellin në pushtet politikën e ridefinimit të shtetit për interesat shqiptarëve, për interesat të familjeve tona. Rilindja me BES si koalicion i cili do të fitojë zgjedhjet, ka një program të saj të detajuar për gjitha shqetësimet të cilat angojnë shqiptarët, padyshim që në mesin e tyre dhe me problemet sociale dhe të buxhetit, ne do duam që është një shpërndarje proporcionale të buxhetit dhe të gjitha zonat, padyshim që kërkojmë një decentralizim fiskal të pushtetit qendror, që të ngelen parat në pushtetin lokal, i cili do t'i menaxhonte në mënyrën sa më të mirë për interesat të popullit, të qytetarëve, të komunave. Ky decentralizim pa dyshim që do të ishte në interes të qytetarit dhe ne besojmë që për një pat kohor relativisht të shkurtër kur do të jemi një qeverisje të realizojmë këtë premtim tonin, pa dyshim që do ishim shumë të kujdesshëm në pagat e administratës, të cilat besojmë që për çdo vit do pësojnë një rritje e cila do ketë të bëjë me shkurtimin e tepricës të punësuarve këtu dhe kalimin të tyre me ligjin për... Shkojnë 2 minutat. Dhe të lavinisht e kështu janë regullat. Do vazhdojmë tutje. Zotëri Seni, në thoni, sa parashini budgetin, dhe po ashtu, a do të ketë rroga dhe pensione më të mëdha? Këto janë 2 minutat tuaja. Duke pas parasysh të hyrat publike, faktin se shqiptarët kontribuojnë me 30% në shumën e hyrave buxhetore, dhe ky buxhet realisht shkon prej 3 miliardë gjysëm euro në afër 4 miliardë euro, 30% në kupton 1.5 miliardë euro që të investohen në zonat ku jetojnë popullsi shumicë shqiptare. Me këtë buxhet normalisht se shqiptarët do të kenë të mira më të mëdha buxhetore, investimet kapitale, mirëqenie dhe stabilitet. Në përmjet kësaj do mundohemi që të kemi prodhim vendor, të mos bëjmë importimin e mallrave nga jashtë, me çka do të shkurtojmë edhe harxhimet buxhetore. Gjithashtu rregullimi i infrastrukturës do të sjellë një klim më të mirë biznesore dhe normalisht se parashikojmë rritje të pagave të nëpunësve, penzioneve dhe të nëpunësve dhe të pensioneve. Okay. Për buxhetin, sa keni para pa? Buxheti aktual, si që përmenda, ka prafërsisht 3.5 deri më 4 miliardë euro. 30% e kësaj në kupton 1.5-1.6 milion euro. Okay. Po me shifra, keni edhe 30 sekonda, po me shifra rritja pagave, rritja pensioneve, keni bën planifikime sa premtoni se do t'jetë? Normalisht e kemi planifikuar dhe gjitha jo është e shpalosur në platformën e PDSH-së. Keni edhe 10 sekonda. Mirë, keni edhe 10 sekonda, mbaruat me kaq. Faleminderit shumë, do shkojmë tek zotri Karaga, pastaj tek ju tek zotri Syria. Na thoni për 2 minuta buxhetin sa parashin të jetë, rritja pagave, apo rritja pensionet. 2 minuta të tuaj. Bashkimi Demokratik për Integrim ka 15 vite që funksionon në pjesën e politikës dhe ka një vazhdimësi të rregullt të ngritjes së pagave edhe të pensioneve. Mu vje keq që do duhet të përmend këtu, ose ti marrë ko
pyetjes konkrete tuaja, do doja të përmend që me ardhjën e Bashkimit Demokratik për Integrim ka shumicën e institucioneve shtetërore, siç janë gjykatat, siç janë shumë institucione tjera u thiqen nga shqiptarët. Dhe për çudi, unë jam i vetmi kërçovar këtu dhe mund të flas lirshëm që nga Likova deri në Struk, dhe një ndër ta ose gjykatësi i parë shqiptar në Struk, i cili u vendos, ishte edhe babai juaj. Kështu që kjo nuk do të thotë që ne duhet ndërtojmë institucione të uthequra nga pala tjetër, po ne duhet zëm vendin ton të merituar brenda aty në institucioneve. Sa u përket qeverisjes, do doja të marr kohë edhe këtu me zotin Lëbënishti. Njerëz së pari do doja t'i dëshiroj mirëseardhjen këtë studio me gjithë bonesën që bëri. Sido që të jetë, dua të përgëzoj për konventën që patëm dhe e dyta t'ju uroj ditën e 22 nëntorit, një ditë e shënuar për të gjithë ne. Zoti Lëbënishti, ju keni qenë pjesë e Bashkimit Demokratik për Integrim, keni qenë strukturat e larta të vendimarrjes, keni qenë pjesë e ekzekutivit të Bashkimit Demokratik për Integrim, edhe nuk mund të kuptoj një gjë kush ishin rezervat e juaj që u larguat akoma më shumë për të marrë një platformë të re politike për të përpacuar një subjekt të ri politik. Sido që të jetë, Bashkimi Demokratik për Integrim do vazhdoj me politikën e saj integruese, do vazhdoj me përkujdesjen e madhe ndaj qytetarit të saj që ajo ka, dhe kjo politik është jo rastësisht afatgjatë. Një, i të shkëra 2 minuta të në tuaja, pastaj do shkojmë me replika, i lutëm shumë. Urdhon një styrja, keni 2 minuta. Pyetja ju është pra... Sa dojnë bugjeti, sa dojnë pagat konkretisht dhe pagat? Urdhon një. Qështje e pagave nuk mund tjetë qështje dhuratash, që mundet subjektet politike dhe garantojnë se sa do tjenë pagat dhe pensionet e qytetarëve dhe të punësurve. Por është qështje e zhvillimit përgjithshëm ekonomik. Dhe problemi kryesor me cilin ne balafaqohemi sot është sepse zonat shqiptare nuk ka zhvillim të dukur ekonomik. Ne në programin tonë kemi në parasysh ndarjen e buxhetit, si them, me prerje lokale, që nuk kupton rritjen e përqindjes të buxhetit për njësitë e vetë administrimit lokal. Pra, bëhet fjalë për një decentralizim fiskal më të ulët, ndoshta në rajon edhe në Evropë. Përderisa mesatarja e Unionit Evropian të mjeteve financiare që ndajen për komunat kalon 10%, këtu bëhet fjalë për një përqindje 2, 3 ose 4%, nuk e di. Dhe këtë kjo bëhet me një tendencë, në mënyrë që buxhetit të koncentrohet në duart të një oligarkie politike, që udhëhiqet sot nga Maqedonosit, dhe varfërimit të zonave shqiptare, varfërimit të komunave shqiptare. Kurse, sa i përket komunave Maqedone, kjo mbulohet me investimet kapitale të qeverisë të cilat orientohen kryesisht në përkomunat Maqedone. Faleminderit shumë. Do shkoj me replikën e parë, zotë Yseni, do e ndalim kronometrin dhe do e keni një minutë ko për replikë. Urdhroni shumë. Zotin Karaga duhet të replikoj, po nuk dëgjohet shumë mirë. Duhet të shpikoj faktin përse përmendi babajnë time, edhe pse nuk ndodhemi në një mledhje të kujdestarisë shkollës, edhe pse unë babajnë ati nuk e njofë. Dhe fakti se i përzim babalarët këtu, ne e bëjmë jo serioze këtë debat. Mos e bëjmë një personale? Jo, nuk e marrë as pakt personale. Po më duket jo profesionale fakti që përfaqësues një partije e cila ka shkel mbi interesat e kombit, thirret në emër të gjakut, të përmend babalarët. Çfarë mendoni për babalarët e personave të cilat janë varrosur, kanë luftuar me idealet dhe ju sot i mbushni xhepët? Përse si përmjet një ato papalar? Ka mundësi të përgjigjem? Sa ti mbarojnë 10 sekundat, po mbaruat, do shkoni me një replik, zoti Karaga, keni jo? Po, një përgjigje shumë konkrete, mik. Nuk ishte të bëjë absolutisht personale me prindit tuaj, me gjithë respektin për çdo prind të secilit këtu. Dua t'u them një gjë, është mëkat të merrni guximin, të folni muhabete çajtoresh dhe pa marrë në konsiderat gjithat gjak të derdhur dhe gjithat të vite dhe dekada sakrifice të njerëzve
që sot akoma kanë plak të pashëruara. Kollaj është të flitni në emër të tyre, pa bërë absolutisht asnjë gjë dhe duke heshtur për 70 vite të tëra. Ju falenderoj shumë. Mirë, mbaruan 30 sekondat e juja. Do më lejoni do e lë një minutë replikë sepse me rend do veprojmë pastaj është e zgjidhur. Urdhroni zgjidhje. Atëre, unë kam qenë një vit e gjysmë deputet i Bashkimit Demokratik për Integrim, kam qenë rreth 8 muaj e disa ditë zëvendës ministër në mbrojtje, kam qenë antari kryesisë të partisë, kam bajtur një qëndrim kritik për të gjitha problemet e partisë brenda strukturave të saj deri në moment, në një moment tjetër që ka të bëjë me propozim stemën e shtetit, kam bajtur një qëndrim publik, pse nuk duhet ajo stemë për të kaluar dhe për të miratuar, dhe përgjimet, ata të cilën zorën në sipërfaqe, zbardhën të gjithë keqen e asaj periudhe të qeverisjeve të Bashkimit Demokratik me VMRON, në gjithë kohën e qeverisjes së saj pas vitit 2001, një keqe e madhe, e cila më detyroi për t'u larguar nga kjo parti dhe për të kaluar dhe për të bërë një koalicion me popullin, dëshmi e cila tregoi sot që të partia që jam unë, është një parti e cila me vërtet ka një koalicion me popullin, një parti cili populli sot tregoi që e do dhe do të votojë në 11 dhjetor për ta ndëshkuar të keqen. Dhe sot un jam drejt një rruge të drejtë të të mirës, ndërkohë ju vazhdoni të rini përsëri te kjo e keqe madhe që e ka emrin Bashkimi Demokratik për Integrim. Një dhe e dyta, më vjen shumë keq, më vjen shumë keq. Jam fal vetëm një sekond. Po një sekond këtu nuk vjen keq. Ka një problem. Është shumë e caktuar zotë Labenishti, zotë Sirio. Numri Barci i listës besoj që sot është tek këtu. Kjo flet për një minutë kohë. Zotë Sirio, do bëni kontrareplik 30 sekonda ti. Falni se do ristartoj kronometrin, është 30 sekonda keni kohë zotë Karaga. Shpresoj se më dëgjojnë. Zoti Labenishti, me vetë ardhmën këtu, apo me mungesën tuaj që ishit këtu, unë elaborova një gjë përse unë jam këtu. Sikur të ishte edhe numri 20, do ishte absolutisht i barabartë me gjithë kandidatët këtu. E para, e dyta, për atë që ju përmendi, për punën e stemës, nuk duhet të harruar asnjëherë që ju nuk ishit vetë në atë parlament dhe ka kolegë të atërshëm, miq dhe shok që kanë qenë kuadër të atij parlamenti dhe kanë kundërshtuar fuqishëm. Dhe ju mos nuk guxoni ta mlestoni veten për gjithë atyre të bërave, sepse ishit qoftë edhe në Ministrinë e Mbrojtjes dhe nuk ishit në gjendje për të transferuar qoftë një ushtar. Ju faleminderit shumë. Kërkoni edhe ju kontrareplik 30 sekonda keni. Urdhani zotë Labenishti. Atëherë mua vjen keq, ju po pranoni vetën e fjalë që kjo parti ka bërë të këqija dhe unë ndjem jashtëzakonisht mirë që kalova në anën e popullit, nuk ngjela në anën tuaj dhe me keqardhje me tjetër politik. Lutem shumë keni kohën tuaj tek Karaga, lutem shumë. I cili sot dëshmoj me fjalë që është rruga e drejtë dhe populli do mbështesë atë. Dhe me realisht përsëri po dhe më vjen keq që ju vazhdoni të bëni rrugën tuaj në pjesën e të keqes, për cilës absolutisht nuk mund të pritet asnjë gjë të mirë. Zoti Syriari Arshidi, keni... Jo, ju lutëm, ishte 30 sekundë replikë, më vjen keqë, kështu e në regullat e lojës. Zoti Arshidi, një minutë është i juaj e për replikë, lutëm shumë. Të lejohet në formë debati, mes vetëm dy kandidatëve, vetëm do të përmend faktin që Zoti Karaga përmendi si merit e madhe e Bashkimit Demokratik për Integrim, se pas ka vendosur në struk për gjykatës një shqiptar. Dhe problemi nuk qëndron këtu. Problemi që nënte fakti që udhëheqësit shqiptar të institucioneve, ku do që veprojnë, në Struk, në Kërçov, në Shkup, kanë mangësin e të drejtave të shqiptarve. Dhe më thënë, ti ke udhëheqësit shqiptar në gjykat, po cilë është gjuhë zyrtare që përdoret në gjykat. Ti ke udhëheqësit shqiptar në institucionet tjera, në shëndetësi, në polici, në gjitha institucionet tjera, vartëse të pushteti qëndror, dhe ata nuk janë në gjendje të përdorin gjuhën shqipe zyrtare. Për arsye se ne vlerësojmë që gjuha shqipe sot nuk është zyrtare në Republikën e Maqedonisë. Mirë, ju ecin edhe koha. Keni replikë. Replikë, ju lutëm shumë, një minutë kohë keni. Se i përket përmendët shumë gjëra dhe elaboruat shumë sferat të gjykatës. Konkretisht, unë di institucione që u thiqen nga shqiptarët edhe forma e komunikimit qofta të ndër institucional apo me atë qëndror, absolutisht kanë të drejtën absolute për të pas dy gjuksin nëse këto institucione përtojnë apo nuk janë në gjendje për të bërë dy gjuksin relevante ku ata punojnë dhe janë përgjegjës për ata, kjo është çështje të cilën përgjegjësi do duhet të mbajnë mbi vete. Nuk mund të themi që gjuha shqipe është jo zyrtare, është absolutisht shumë zyrtare në kuadrë të parametrave ekzistuese, ligjore dhe të legislacionit ekzistuese.
Kjo sigurisht që kërkon avancim edhe punë të më të tjeshme. Faleminderit. Mirë, do japi 30 sekonda kundër replikë, mandej do keni 1 minutë secili për jush. Zoti Karaga. Zoti Syra Ordon. Të thuash se gjuha shqipe është zyrtare sot në Republikën e Maqedonisë, kjo është një mashtrim i radhës. Gjuha shqipe është zyrtare jo atëherë kur e flet qytetari, jo atëherë kur është në vullnetin e mirë të një drejtori, të një drejtusi, po gjuha shqipe do të jetë zyrtare kur e flet institucioni dhe kur e flet shteti. Gjuha shqipe do të jetë zyrtare kur edhe te kjo 100 dinar nuk lexon 100 denari, po do të lexoj 100 dinar. Mirë. Zotë Labinishte, do kalojmë këtej. Urdhrojnë. Po, keni 1 minutë kohë. Po. Atëherë do t'i bëj një pyetje zotit Skaraga. Do nisem nga Struga. Pjesë e zonës elektorale 5 aty kujmin e 2. Duaj një përgjigje. Pse drejtoritë e në rajonale të policisë kufitare, të postave, policisë të ruajtjes të rendit publik janë në Ohër dhe asnjë nga këto nuk është në Strug, ose ishin në Strug dhe kaluan në Ohër? Pse Struga, drejtoria e tyre publike ka ngelur vetëm një sportel? Pos kësaj, pse vazhdon kultura në Strug të mos zhvillohet? Pse Struga turistike ka ngelur kaq e varfër? Pse Struga është mbushur plotë për plotë me kazino? Ju jeni në qeverisë. Ju keni në këtë rast pyetje shumë të gabuara dhe në adresë shumë të gabuar. Ato këto pyetje do ishte mirë ti drejtoni në kuadër të vetë qeverisjes lokale atje në Struk, edhe do doja në parim t'ju sqaroj një gjë. Struga 30 sekonda. Struga është shqiptare dhe fal një politike të Bashkimit Demokratik për Integrim, ajo u bashkua dhe u bë me kryetar komune shqiptare. Tani, 30 sekonda t'ju kaluan, kuptomi. Të punë dhe është një nga qytetet atere, lutem, që zhvillohet më së miri në Republikën e Maqedonisë. Tani, zoti Labinishti, urnoni keni 30 sekonda jon t'ju jat, pastaj do kalojmë tek zoti Iseni se mbeta. Drejtoria e postave, drejtoria e policisë kufitare, drejtoria e policisë ruajtjes së rendit publik nuk kanë bëj fare me pushtetin lokal. Janë drejtori që varen drejt për drejt nga pushteti qendror, atje ku qeverisni ju. Dhe dhënia e lejeve për kazinot ka të bëjë drejt për drejt përsëri me pushtetin qendror dhe me disa gjëra që mund t'i japi pushteti lokal. Kështu që thoni të vërtetën e gjërave. Unë nuk e di ku doni të dilni me punën e kazinove. Kazinot kanë përshkruar gjithë Ballkanin. Do flasim me rend. Do flasim me rend. Urdhrani. Të mos i të mos. E keni 30 sekonda kohën tuaj turdhoni shumë. Gjërat e para kemi si çuka mosnjohuri elementare mes kompetencave dhe ingerencave të pushtetit lokal dhe të pushtetit qendror. Është fakti pa kontestueshëm kjo, sepse ndodh një dukuri e bartjes të gjithave ingerencave institucionale që kanë takuar Strugës, sot shkojnë në Ohër, kurse gjithë shërbimet në Strugë kanë mbetë në nivel të filialave. Asaj përket asaj se dikush e ka bërë Strugën shqiptare, Struga shqiptare ka qenë, është dhe do të mbetet. Po për dallim prej asaj ne kemi një dukuri të grabitjes maksimale që bëhet Strugës shqiptare. Zotë Rashidi, të jeni keni fjalën dhe pastaj do kalojmë tek temat për drejtësinë. Urdhëroni, keni 1 minutë kohë. Pikërisht e zyrtarizimi i gjuhës shqipe është një temë mjaft e ndjeshme. Edhe ne si shqiptarë shohim se jetojmë në Maqedoni. Dhe fjalët e zotit Karaga, mos i marrë personalisht, janë një paturpsi, janë një degenerim, dhe është një plagë e cila do mbesi edhe për gjeneratat e ardhshme. Mos zbatimi marrëveshjes së orit. Marrëveshja e orit sot mund të deklarohet e vdekur. Përse nuk u realizua kjo marrëveshje? Përse ne sot s'kemi gjuhë shqipe zyrtare, edhe pse marrëveshja e orit e garantonte atë? Pikërisht, mendimi im është se nuk e bën përfaqësimin e drejtë në konstitucion. Punësimet të cilat rrinë në shtëpi nuk e hapin në kontributin e vet në institucionet përkatëse. Ky është dështimi. Qartë, mirë. Do kalojmë në një temë tjetër në fushën e drejtësisë. Dhe këtu dua t'ju pyes gjithë juve, kështu, çfarë reformash parashini me program në fushën e sundimit të ligjit dhe sundimit të së drejtës? Zoti Syria, filloj me juve, urdhrani. Keni 2 minuta kohë. Nuk ka këtu shka të filozofojmë sot opinioni i përgjithshëm në Maqedoni e ditë se me çfarë drejtësie kemi të bëjmë ne në Maqedoni. Janë vlerësimet edhe faktorëve të ndryshëm, ndërkombëtare dhe raportet që vinë gjithmonë për drejtësinë në Maqedoni, sepse bëhet fjalë për sferën më të ndihshme të sistemit
politikë të shtetit në Maqedoni. Drejtësia në Maqedoni sot është totalisht drejtësi e varur nga klasat politike, nga pushteti, dhe si rezultati kësaj drejtësie, sot në ndodhin në Maqedoni rastet montura politike, në ndodhin gjitha të shka kemi dëgjuar përmes aferës e përgjimeve, kur klasa politike i dirigjon zgjedhjet e gjykatësve, i dirigjon proceset politike, i komenton proceset politike në formën e përgjimit që patëm rastin të dëgjojmë, kur flitet për proceset e montuara politike me rastin e Sopotit, kur kemi gjithashtu një situatë kur komentojnë dy funksionerë të lartë pushtetit për rastin e Sopotit, dhe kur njëri thotë se këtu kemi bërë një shkelje të madhe dhe duhet të ta ndreqim, kurse funksioneri tjetër del dhe thotë se këtë nuk mund ta rregullojmë këtë çështje, sepse kjo na qen ka interes i madh shtetëror dhe interes i mbrojtjes së sistemit. Po juve çfarë do bëni? Keni 40 sekonda. Natyrisht që duhet sipas parashikimeve tona, sipas programit, platformës tonë politike, duhet të angazhohemi maksimalisht që drejtësia në Maqedoni të jetë e pavarur, që drejtësia të mos ndikohet nga politika ditore. Pra kjo. Këto e kemi. Mirë, faleminderit shumë. Ishin këto 2 minutat tuaja. Stryqeni fjalë për juve tani. Në lidhje me sundimin e ligjit të së drejtës, unë do shprek disa fakte të cilat e kanë cunguar demokracinë e Maqedonisë, si që janë mbushja e burgjeve me të burgosur politik. Është një fakt i cili cungon sundimin e ligjit të së drejtës. Përdorimi i ligjit të së drejtës për thyrjen e kundërshtarit politik. Ka qenë këto arma e pushtetit, arma e partnerëve të koalicionit, të cilët kanë udhëhequr me Maqedoninë këto vitet e fundit, dhe këto i kanë përdorur në mënyrat më të këqija të mundshme. Dhe popullata maqedonase për këto mësoi nga bombat të cilat u publikuan edhe nëpër media. Po ju çfarë do bëni? Partia Demokratike Shqiptare në radhë të parë do bëj depolitizimin e gjykatave që në kuptonin heqjen e personave publik politik nga Këshilli i Lartë Gjyqësor ose Këshilli i Gjykatësve në Republikën e Maqedonisë dhe në Këshillin e Prokurorëve të Republikës së Maqedonisë. Siç e dim, personat të cilët i zgjedhin gjykatësit janë persona politik, ku merr pjesë edhe ministri i drejtësisë, që nuk kupton se është person politik. Gjithashtu, duhet të përmend faktin se Partia Demokratike Shqiptare gjatë 4 viteve të ardhshme ka në plan një amnestion penal ku do bëj amnestionin e të gjithë burgosurve politik të cilët rrinë kote kote në burg. Ska në asnjë faj, mirë po, nga ky sistem janë të burgosur. Mirë. Sila Benishti, 2 minutat janë tuajt, në thoni, po, për reformën e gjyqësorë. Atëherë, përgjimet dëshmuan se drejtësia, prokuroria dhe gjyqësori janë të partizuara dhe të politizuara. Në koalicionin Rilindja me Besë, në programin e saj për drejtësinë, pikë esenciale dhe kryesore të saj, do të ketë ridefinimin e konceptit të shtetit në sistemin politik të vendit, nga shtet unitar me rolin dominus popullatës maqedone, në shtet shumë etnik me rol participus funksional të dy bërësive më të mëdha etnike, shqiptarëve dhe maqedonëve, krahas participimit adekuat dhe të bërësive të tjere etnike në Republikën e Maqedonisë. Angazhimi jonë shumë i rëndësishëm, ka të bëj në drejtësi, do tjetë dhe institucionalizimi i mekanizmit të bedenterit në këto pika. Zgjedhjen e presidentit Republikës, duke rikthyer zgjedhjen e tij në parlament, votimi zgjedhjen e qeverisë me gjithë programin e saj qeverisës, zgjedhjen e guvernatorit të Bankës Popullore, themelimin e njësive speciale gjyqësore për krimin organizuar në të gjitha nivelet e gjykatave, si dhe emërimin e gjykatave speciale në kryeturë njësive. Revizori pavarur
shtetëror gjithashtu do zgjidhet me Badinter, Komisioni Nacional për Pengimin e Korrupsionit, Komisioni Regulatore të Pavarura, Këshilli Radiodifuziv. Po kështu, ne i japim dhe do vazhdojmë të japim një mbështetje të fuqishme prokurorisë speciale për të vazhduar punën e saj dhe të njëjtën kohë do kërkojmë themelimin të një gjykate speciale e cila do të mirështe me trajtimin të gjitha lëndëve të prokurorisë speciale për të sjellë në vend të vërtetën që ka ndodhur në këto vite të qeverisë së vëmëros dhe Bashkimit Demokratik për Interim. Faleminderit shumë, ishin kuadër të 2 minutshit. Faleminderit për respektimin e kohës. Tikaraga, keni 2 minuta. Unë ju falenderoj. Më vjen mirë që po flasim për drejtsinë edhe sundimin e ligjit. Do me keqardhje do më duhet të pranoj ose për të për mos me qenë modest, unë jam pasoj e një politike të mbrapsht që në supet e mia kam qenë edhe i burgosur politik. Dhe ata në një kohë të sundimit VMRO PDSH. Sido që të jetë. Bashkimi Demokratik për Integrim ishte ajo e cila ndroi dhe pati guximi për të ndërruar kushtetutën e Republikës së Maqedonisë dhe pikërisht po kjo forcë do jetë në vazhdimsi pjesë e mbrojtjes së të drejtës dhe sundimit të ligjit. Ajo në programin e saj sigurisht që ka shumë gjëra për të bërë dhe në këto pikpamje ne kemi qenë pjesë e themelimit të po kësaj gjykate speciale. Do vazhdojmë të mbështesim fuqishëm po këtë gjykat prokurori, më falni, speciale, që në sunimin dhe programin ton është absolutisht edhe krimi i gjykatës speciale. Fundja, ne duhet jemi të gjithë koshient, ne kemi krime të apsirave ish Jugoslave, dikush do mund t'i kujtoj me nostalgji, si do që tjetë, janë akoma krime të pa zbardhura dhe të pa zgjidhura. Ne po fillojmë një proces në një gjykatë me dekada të tëra të korruptuar, antishqiptare, dhe ne po vazhdojmë dhe punojmë fuqishëm që kjo gjykatë të vetë në dorën e parimit të së drejtës. Jeni në kuadër të 20 sekundë, zotë Albini, që keni kërkuar i pari fjalën për replikë, pastaj do keni ju më zotë Sira. Urdhëroni. Keni 1 minutë kohë. Unë besoj që ju, si pjesë e kësaj kategorie njerëzish, për ndjekur kështu si that, do duhet të ishit zëri kryesor i cili do kërkonjit që në burgjet tona mos kishte njerëz pa fajshë, mos vriteshin njerëzit po them me gjërat kurdisura kështu si ka ndodhur në vendin ton, dhe pas saj Bashkimi Demokratik për Integrim ka pas ministër drejtësie i cili duhet të për të zgjidhur të gjitha problemet që kanë bënë me drejtsinë dhe janë të lidhura drejt për drejt me interesat e shqiptarëve, me burgosjen dhe keqtrajtimin e tyre. Më mbaro 30 sekonda. Keni 30 sekonda tuaj. Beni, unë do të lutesha një gjë, po drejtojni vërtet në një adresë shumë të gabuar, në gjërat duhet të dini që nuk bëhen me i duva, lutur Zotit. Ata kërkojnë, të lutem shumë, mos më dërpritë se isha të të dëgjuar me vëmendje. Gjërat kërkojnë kohë, kërkojnë absolutisht një analizë të thukt të gjitha këtyre të lasheve, këto janë absolutisht një ndër pikat kyqe, që Bashkimin Demokratik për Integrim e tangon, për të gjitha ta njërës që rrinë burgjeve të pafajshëm. Kri, Zoti Sira, keni 1 minutë, pastaj do i kthej Zotit Albini se mbeta pjesë e programit tonë është edhe që gjykata speciale marrë kategorinë kushtetuese, në mënyrë që të mbrojmë nga sulmet dhe tendencat për ta zhduk dhe ta eliminu atë gjykatë, sepse janë evidente. E dyta, Zoti Karaga, pronë vetë se është viktimë e gjyqësisë të politizuar. Kurse sot, po ashtu kemi raste plot, që shqiptarë me qindra rrinë burgjeve dhe janë viktim e gjykatave të politizuara. Këtu duhet të shohë diçka tjetër, sepse gjitha dështimet politike, të subjekti politik që sot përfaqëson shqiptarët janë evidente. Por po vrem një dukuri të paraqitjes subjektit me figura, çdo respekt për Zotin Karaga, por me figura që t'japin një percepcion nga burë të këshqiptarët, sepse Bashkimi Demokratik për Integrim ka ndryshuar. Dhe kjo është e papranueshme, pasi që bëhet fjalë për të njëjtin subjekt, dhe në moment që shqiptarët votojnë Zotin Karaga, kanë votuar Zotin Abdulshim Ademi. Do ju mbaroj kohë, ju falim diri shumë. Zotin Albini ishte mbeta bërë, zotin Hyseni kërkuat fjalën, do ju apë edhe juve një minutë. Keni 30 sekonda keni, zotin Albini, të kuptomi. Po të qënurin qeveri më shumë se 13 vite dhe thuhet që kërkon kohë zgjidhje problemeve të drejtësisë, është vërtet një absurd.
Është vërtet po kam qenë pjesë e saj dhe kam qenë një zë kritik brenda partisë. Dhe një gjë tjetër, më thoni, pse rasti Mostra akoma nuk u zbardhë? Cila është e vërteta e këtij rasti? Jeni pjesë e qeverisë, keni pas ministrin e drejtësisë. Thoni të vërtetën e këtij rasti. Të vërtetën e keni pasur për ta thënë brenda për brenda edhe partisë edhe opinionit gjithë shqiptar. Nëse ju keni ndonjë gjë më të thukt, opinioni është i juaj dhe thoni, ju lutem shumë, mos keq përdorni rastet, dhimbjen e atyre familjeve që njerëzit u kalben në burg. Ju lutem shumë. Edhe ju në kuadër të kohës të ti, urdhoni, keni 19 sekonda. Se ju mori po, 15... Po, atere, në momentin kur kjo e vërtet nuk zbardhet, në kujtuat vërteta, këtu duhet kërkuar përgjegjësia. Dhe përgjegjësin për mos zbardhjen e saj, dhe për mos thënien e të vërtetës. Atere këto njerëz do ndihen të fyrë, këto njerëz do ndihen të ofenduar, këto njerëz do ndihen të anashkaluar, këto njerëz do ndihen të abandonuar. Dhe në këtë fazë, abandonimi i ka lënë Bashkimi Demokratik për Integrim. E thash, është pjesë e qeverisë dhe ka ministrin e drejtësisë. Dhe duhet të thotë vërtetën për të gjitha rastet e montura, përfshirë dhe rastin Mostra. Mirë, ju mbaroj koha kontra replikave, më vjen keq, zoti Sini, keni fjalën, keni 1 minutë kohë. Po shoh që po merreni shumë me njëri tjetrin, asnjëri s'po paraqitni planet e tij. Urdhoni koha apo jo, mos jo, mos e markoni ju. Besoj që s'do duhet 1 minutë. Edhe unë si zoti Llabenishti dësha të pyes zotin Karaga. I kërkuan 20 deputet, i morën. 13 vjetë pushtet, më intereson dhe sa ka u duhet për t'ja rritë të qëllime, të cilat a kam futur një humnir shumë të thellë dhe nuk i duket fundi. Unë përgjigjet. Ja le kohën time në dispozicion. Zoni, zoti Karak, doni të replikoni? Nuk e dëgjova, vërtet nuk dëgjohet. Është sallë goxha akustikeve puna humbet zërë. I kërkuan 20 deputet, i morën. Janë 13 vjetë në pushtet. Edhe sa ko do duhet? Me që thot do i bëjmë. Me që thot në duhet ko për këto ndryshime. Ne do kemi mundësin të alemi juve, mundësin atër kur ju do merë një 20 deputet. Edhe njërë falë. E lëmë e kaqë. Baroj, keni kërkuar zëti sirja 30 sekundat jënë tuajat, sepse patë po në replikës urnëni. Zoti Karaga thot do të alem mundësin kur të mjeni 20 deputet, opozita. Zoti Karaga i ka pas 20, i ka pas 18, i ka pas 17, por problemet besin të njëta. Kjo ishte përgjigje. Do alem e kash, do kalu... Unë do doja një replik të shkurtër. Dua të sqarojmë opinionin. Proceset shqiptare nuk fillojnë me ardhjën e Bashkimit Demokratik në pushtet. Ne jemi trashëgues të sër problemesh që ndodhen me shekuj ose me dekada radhazin kuadër të këti shteti. Unë nuk duhet të silemi këtu si kur po ndërtojmë shtetin e Zelandës Re. Ne jemi në gadishullin Balkanik edhe këtu këto përplasje janë të shumëta. Këshu që do duhet jemi më racional në diskutimet tona edhe më konkret për atë qarë ne pareqesi për pare elektoratit tonë. Mirë, tani pytja radhës për të gjithë juve, qëfar do të bëni me prokurorin publike speciale nësë do vini në pushtet. Do njëse me juve, të rabinishti. Kini... Falemdhe e thash dhe në pjesën e drejtësisë, një nga pika tona të rënsishme të... Një minutë ko, kini se arroj me lëshu kronometrin, më dani. Të mbështetjes në drejtësi është prokuroria speciale, për cilën do afatet kohore me fjallë të saj do të linjëm të zgjatur e dere sa do zgjithet gjitha problemet cilat kanë të bëjnë me lëndët cilat ajo do duhet të procedoj. Dhe jo vetëm kaqë, për të qënë ajo funksionale dhe për të përfunduar të gjitha lëndët, do kërkojmë krijimin e një gjykate speciale e cilat do të vendosit dhe do mbari, po themë, vendimet për pafajsin apo fajsin të gjitha tyre cilat janë përfshirë në të gjithë problematikat me cilër është përballur populli jonë dhe në veçanti populli shqiptar nga ajo që dëgjuam dhe kuptuam nga përgjimet. Mirë, falemderit shumë, shumë koncept për 30 sekonda, zoti Karaga, ju në dyti, çfarë do bëni me prokurorin speciale? Unë ne pjesë e themelimit të po kësaj prokurorie, ne jemi pjesë e marrëveshjes së Përzhinës, edhe jemi pjesë e fuqishme dhe mbështetjes e fuqishme të kësaj prokurorie. Ne do vazhdojmë të besojmë në këtë prokurori, të besojmë në panshmërinë dhe zbardhjen e çdo rasti të cilët qytetarët dhe të gjithë ne së bashku do mund të mendojmë se janë të montuara apo çardo qofshin ata. Mirë, zoti Seriale dhe juve keni 1 minutë kohë, do ndalin kronometrin tani do 20. Bashkimi Demokratik për Integrim është themeluesi qytetës
i prokurorisë speciale. Duhet të them se edhe Nikola Gryevski është themelosi gjykatës speciale, por kjo nuk erdhi nga vullneti i mirë as i Bashkimit Demokratik për Integrim, as i Nikola Gryevskit, po se erdhi si rezultat i presionit të opinionit publik dhe faktorit ndërkombëtar. Përmenda se ne kemi paraparë që prokuroria speciale të jetë në kategori kushtetuese dhe gjithashtu prokurorisë speciale i duhet edhe gjykatë speciale për të mos i bërë obstruksionet që po i bëjnë sot prokurorisë. Mirë, faleminderit shumë për kohën tuaj. Zotëri Hyseni, keni edhe ju një minutë kohë, urdhroni. Faleminderit. Siç e përmenda edhe më parë, fakti që Republika e Maqedonisë ka shumë të burgosur politik dhe demokracia është në gjendje të mirushme. Po flasim, ju pyeta për prokurorinë e posaçme? Jo, për të flas, lutem, mbrojtje. Mirë, kërkoj ndjes, urdhroni. Dhe fakti se demokracia ndodhet një mirim të madh, prokuroria speciale është shumë e mirëpritur në Republikën e Maqedonisë dhe Partia Demokratike Shqiptare ka qenë një ndër mbështetësit e kryesor dhe në shkruesit e marrëveshjes së Prishtinës. Gjithashtu, edhe kryetari i partisë, por edhe antarë të tjerë, e kanë mbështetur fort prokurorinë speciale. Dhe jam në një mendim me kolegët e tjerë, me kandidatët, se duhet të ketë dhe një gjykatë speciale e cila do të investigoj rastet në mënyrë të paanshme. Mi. 30 sekonda që të labnisht një keni kërkuar i pari, replikën se me në minutat e fund të urnoni. Se kemi edhe një temë dhe pastaj... Atëherë, dakord. Thoni. Pjesa jonë tjetër që do kërkojmë për prokurorinë speciale ka të bëjë që dhe dosjet të cilat kanë bëjnë me rastet e montuara dhe të vrasjeve të shqiptareve dhe bëjnë pjesë e trajtimit nga kjo prokurori. Duhet të pyes të dy përfaqësuesit e partive që ka qenë pjesë e marrëveshjes Prishtinës. Atëherë thoni që mbështetet një prokurori speciale. Pse nuk propozuat dhe të mbështetit krijimin e një gjykate speciale, duke parë që prokuroria speciale nuk është efektive dhe nuk ka arritur të zgjidhë problemet në mungesë një gjykate speciale. Ne moralisht e bëm, se s'kemi pushtet, ju jeni pushtet, pse s'e bëtë? Stikara, keni 30 sekonda. Ju falenderoj shumë. Unë do isha shumë i shkurt për të dhënë mundësi Unë do dua ta potencoj Beni edhe një herë që gjërat unë nuk e kuptoj një gjë që jemi shëndruar në njerëz që kemi filluar të besojmë se gjërat po bëhen me duva. Nuk po bëhen me duva. Unë thash, po duke se nuk më dëgjuat që ne do jemi mbështetësit. Prap, po kryesor të ndërtohet edhe gjykata speciale. Për fat të keq, sikur të funksiononin gjykatat edhe prokuroria ashtu siç duhet. Stojseni keni 30 sekonda, urdhroni. Në lidhje me pyetjen e zotrit Labenishti, vetëm dua të potecoj dhe të kundështoj faktin se në relativizojmë me Bashkimin Demokratik për Integrim. Ne nuk jemi në pushtet. Dhe vetë faktit se neve jemi parti e cila kemi ndihmuar në marrëveshjen e Prishtinës, nuk kupton se neve mundohemi që të arrijmë një stabilitet ekonomik dhe politik në Republikën e Maqedonisë. Mirë, faleminderit shumë, do ndalin kronometrin këtu. Keni edhe 30 sekonda edhe juve, zoti Qira urdhoni, po ju jap juve 30 sekonda të para, pastaj do kthejmë drejt ndërmbi. Unë vetëm doja ta falenderoj zoti Karaga se tha një të vërtetë shumë të madhe, sepse gjykata, prokuroria speciale u themelua për shkak të dështimit të gjykatave të rregullat që funksionojnë në sistemin gjyqësor. Dhe shohet pyetja kush është fajtori kryesor pse kanë dështuar këto gjykata. Zoti Karaga ka pas edhe ministrin e drejtësisë. Jo, ne ka qeni akoma ministrin e drejtësisë. Po, aq më keq, keni akoma. Do mund të replikoj kam... Keni 30 sekonda pas të të zotit Labenishtit dhe do dalin me temën e fundit për që në diskutojmë. 30 sekonda të shkurtra. Thot populli një gjë shumë të bukur, një grur i cili mbillet 50 vite është pështirë për ta përpunuar brënda një afati të shkurtur kohor. Duhet të themi që ne fuqishëm do mbështesim po këtë gjukatë dhe reformat brënda gjukatës, brënda prokurorisë, këti shteti, do duhet të fillojnë të jenë në anën e së drejtës dhe fuqishëm të çrënjosim gjithat korrupsion i cili ka hyrë brënda këtyre gjykatave. Të Labenishti, keni 30 sekonda, lutëm shumë. Jënë tuajat. Zgjidhja e problemeve të mëdhatë të kalurës, më vjen keqë që zoti Karaga mundohet me fjalë të flasi me të ardhmen, nuk flet me të shkurën dhe me të sotmen. Do t'i bëjmë, duhet të bërë. Dhe është shumë e vërtet që ju nuk jeni PDSH-ja nuk është pjesë e qeverisjes, po PDSH-ja është mbanë veten për opozitë shqiptare dhe është pjesë e bisedimeve për në marrëveshjen e Prishtinës dhe besoj që ka rol goxha esencial dhe nuk ka absolutisht asnjë pengesë për të kërkuar një gjykatë speciale.
Mirë. Do e kalojmë temën tjetër në cila ka të bëj me demokracinë dhe të drejtët e njerëzit. Jemi në 5 minutat e fundit, do e bëjmë me nga 1 minutë se cili prej jush. Kështu, çfarë do të bën partia juaj për të avancuar demokracinë dhe respektimin e të drejtave të njerëzit dhe për grupet e marginalizuara? Stifseni fjalën keni ju. Dhe në kuadër të grupeve të marginalizuar hyn edhe komuniteti LGBT. Në kuadër të grupeve të marginalizuara hyn edhe komuniteti lesbian, biseksual, gay dhe transvestit apo përndryshe LGBT. Në platformën tonë politike, si pjesë e lirive dhe të drejtave të njerëzit, ne japim një trajtim të veçantë gruas shqiptare, nënës shqiptare, motrave shqiptare. Në Maqedoni, si në aspektin socialo-politik, ashtu dhe në aspektin ekonomik. Në përmjet realizimit të ndryshme të bizneseve të natyres private, projektet të cilat në shtetet të ndryshme kanë dalë mjaft të sukseshme, femrat e ndryshme paraqiten si lidere në fushat të ndryshme biznesore. Qëllimi kryesor i Partisë Demokratike Shqiptare është eliminimi stereotipeve kundrejt femrës dhe pozitës së saj si në poste publike. Faleminderit shumë, të syrja fjallën e kini ju. Po flasim për grupet e marginalizuara, edhe në kuadër të tyre edhe për komunitetin LGBT. Mendoj se hallet tona janë shumë të mëdha. Pak e prekur nga politika shqiptare, prandaj më intereson. Po. Nëse hallet e shqiptarëve janë shumë të mëdha se sa tema që rrok këtu. Gjithsesi, ne do të angazhohemi për demokratizimin maksimal të jetës shoqërore në këtu në Republikën e Maqedonisë, duke respektuar të drejtat e grupeve që i thonë të marginalizuara. Por problemet e shqiptarëve janë më të mëdha, ashtu si kusë të thash në fillim, shkak i pasojës së pozitës shqiptarëve, sepse shqiptarët me gjithë janë qytetarët të rendit dytë. Përndiri shumë, Zdi Labinishti, fjallë është të kjuve, pas taj edhe të Zdi Karaga. Po, koalicioni për Rilindja me Besë mendon se pa liri dhe drejta kombëtare nuk mund ketë liri dhe drejta njerëzore. Kjo është pika e parë. Sa i përket grupeve të marginalizuara, ne do të veprojmë çdo herë në përputhshmëri me kulturën dhe traditën kombëtare. Devijimet janë devijime, gjëra të cilët janë me të vërtet dinjitoze, ne do t'i mbështesim pas një lloji më dyshi. Mirë. Zoti Karaga, juve, 1 minutë është juaj. Unë do doja një gjë, Bashkimi Demokratik për Integrim gjithmonë ka qenë i tharë edhe po e dëshmon ditë ditës këtë punë që është absolutisht subjekt i cili respekton pa asnjë kusht, realisht të drejtat njërzore, të drejtat e njeriut në thelb, lirin e fjales dhe po bën absolutisht një luft konstante për të drejtën e fjales në ratë parë. Për këto grupacione minoritore, si do që tjenë, ne nuk kemi absolutisht asnjë gjë kundër, qoftë si subjekt apo qoftë unë individualisht, çdo njeri ka të drejtën absolute të ti të vendosë dhe të bëjë çfarë doj me veten e ti. Sigurisht në pajtim me doket, zakonet, kulturën, mesin dhe rrethanat ku ne jetojmë. Qëndrime mjaft të prera dhe të qarta. Faleminderit shumë për kohën tuaj, të nderuar zotrinj, na keni nderuar, ishte të katërti tonë në debatin tonë të parë zgjedhor. Do të takohemi edhe me kolegët tuaj nesër, do kemi edhe zonën e 6 zgjedhor, që ne do e hapim këtu në studion tonë. Do e kemi 5 subjekte nesër në fakt. Tani, do e mbarojmë, unë e këto me juve, do i falenderoj shumë për pranin tuaj, Zoti Fiseni, Zoti Labinishti, Zoti Karaga, Zoti Rifi, falenderoj shumë, do ju lutna shumë a thoni para se ta mbyllë. Po, unë do doja si fund të falenderoj të gjithë kandidatët, të dëshiroj kampanjë të qetë, të mirëpritur nga elektorati i tyre, po në fund do doja, si munges të këtyre platformave që kolegët e mi për fat të keqë nuk e kanë, do doja të ofrojë qytetarëve të zonës 5 të mbështesin platformën politike të Bashkimit Demokratik. Nuk kemi me kronometër, kështu që do e merrni secili 40 sekonda, s'po e masim, po urdhoni se do ta bëni ishte juve se ndërhyri fare në fund. Jo, atëherë tani do më dhonë fer. Duke u nisur nga qendrimi po themë prononcimi i zotit Karaga. Mua më vjen keq, Bashkimi Demokratik për Integrim çdo herë ka pasur platforma politike voluminoze, por fatkeqësisht ato nuk janë implementuar, ata nuk janë materializuar dhe nuk blen absolutisht një platformë politike në letër, po mund të realizuar në institucionet dhe për të shkuar e mira, materiale, e drejta e fjales, e drejta kombëtare, e tjetë e qytetarit, e popullata shqiptare.
Kështu që përsëri po them nuk mund të më bindi një qëndrim i tillë pas kaq vitesh projekte dhe programe të pa realizuara. Faleminderit shumë zotë Patrisht, ju seni do shtoni juve në fund zotë Syr, urdhroni. Keni të bëjmë burrni këto 30 sekonda vetëm urdhroni, se s'po e mo atë ikon. Në rast të parë ju falenderoj. Se për me qenë sa më i barabart me të gjithë kështu. Patjetër, ju falenderoj për ftesën. Gjithashtu kandidatëve ju uroj suksese në fushat. Dhe uroj që të kemi një fushat të qetë dhe në nivel kulturor. Si kandidat i Partisë Demokratike Shqiptare, neve popullatës zonës 5, i themi se ne kemi një platformë të qartë, një platformë e cila është garant për suksesin dhe për avancimin ekonomisë në vend. Faleminderit shumë Siseni. Më duhet të them se fakti që nuk kemi platformat e shtypura këtu nuk thotë se ne nuk kemi platformë, por gjithsesi e shfrytëzojmë momentin e fundit për të dhënë një mesazh që zgjedhjet janë fair dhe korrekte, për të dhënë një mesazh që shqiptarët të dalin masovikisht në zgjedhje, masovikisht të votojnë, dhe në rast se deri tash kemi pas dilema se shqiptarët nuk kanë pas alternativë, nuk kanë pas ofertë politike, tash lirish u themi se shqiptarët kanë alternativë, kanë ofertë politike, kanë aleancën e shqiptarëve dhe mendoj se më 11 tor gjithë do dalin paqëbart. Faleminderit shumë të ndruar zotrin, kaq e kemi për këtë kohë. Ju lutem shumë do mbyllim zoti Lapinishti. Fair po them dhe zgjedhje fair me shpresë këtë varet nga juve vet, ju jeni në teren, ju bëni atë fushat në me shpresë se me të vërtetë do shohim një fushat të qetë. Qytetarët votojnë me lirinë dhe me lirinë e vet. Pajtomi. Faleminderit shumë në një përkohën tuaj, të ndruar shikues, ky ishte debati i parë zgjedhor mes të katër subjekteve politike të cilat garojnë në zgjedhjet e 11 vjetorit, katër subjekte shqiptare, nëse do të flasim për zonën e 6 zgjedhore, ndërsa tani do e mbyllim këtë debat dhe do shkojmë me kolegët tanë analistë dhe do e shohim se çfarë na thanë këta zotrin sonte dhe pikat të cilat i kanë nënvizuar ata dhe se si duket ajo nga një kënd vështrim këtij tjetër kur njëri ndërgjon. Do të takohemi pas pak minutash në Klik Plus. Faleminderit për vëmendje dhe shihemi pas pak minuta. Zotrin Minbeçi, faleminderit shumë.